Vëllezër, në këtë natë tej të shenjtë, në të cilën Jezu Krishti Zoti ynë, prej vdekjes kaloi në jetë, Kisha i fton bijtë e vet të shpërndarë për botë të bashkohen për të ndjenjur, zgjuar dhe për t'u lutur. Prandaj, nëse duam të përkujtojmë Pashkët e Zotit, me dëgjimin e fjalës e me kremtimit të mistereve të Tij, kemi shpresë se do të marrim pjesë edhe në triumfin e Tij mbi vdekjen dhe se do të jetojmë bashkë me të në Hyjin. Të lutemi. O Hyj, ti nëpër birin tanë u fale besimtarëve dritën e shkëlqimin tanë, shenjtëroje këtë zjarr të ri. Dhe bëj që në sajë të këtyre festave të Pashkëve të ndizemi me shpirt të pasur të arrijmë në krem të lumturisë së përhershme, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Krishti dje dhe sot është fillimi dhe mbarimi, Alfa Omega. Janë kohët dhe shekuj. Atij i qoftë lavdia dhe sundimi për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Drita e Krishtit ngjallur në lavdi, i shpërndaftë errësira e zemrës dhe të mendjes. Kemi. Harroj radhën. Drita e botës, falenderojmë Hyjin. Des ministrante. Des ministrante. Drita e botës, falenderojmë Hyjin. Hapni popullit. Drita e botës, falenderojmë Hyjin. Le të spërthejnë tani në hare çetat engjëllore të qiejve, le të galdojnë bashtuesit e Hyjit, le për fitoren e mbreti kaq e madhërueshëm, le ta kumbojë me gëzim boria e shpëtimit. Le të gëzohet edhe toka e ndritur me kaq shumë drita, le ndritur nga shkëlqimi i mbretit i amshuar, le të vërej se u zduk terri mbarë botës. Le të gëzoj edhe nana kish, e stolisur me shkëlqimi e gjithë kësaj drite, që ky tempull të ushtoj me brohoritje dhe popullit të vet, të popullit të vet. Prandaj vëllezër fort të dashur, që keni mblelur për të marrë pjesë në shkëlqimin e kësaj drite të shenjtë, po ju lutem, kërkoni bashkë me mua mëshirën e Hyjit të gjithëpushtetshëm. Ai u denjua të me pranonte pa meritat e mia në numrit e mbashtuesve të tij. Derdhte mbi mua shkëlqimin e dritës së vet, e me ndihmoftë të këndoj lavde të këtij qiriut. Zoti qoft me ju. Dhe me shpirtin tënd. T'i lartësojnë zemrat. I kemi te Zoti. Të falenderojmë Zotin Hyjin ton. Është punë e denjë e drejt, përnjëmend asht punë e denjë e drejt, me tërë forcën e zemrës e shpirtit e të zërit ton, t'i këndojnë lavde Hyjit të padushëm, Atit të gjithëpushtetshëm, le të njëlinduri birin e tij Zotin ton Jezu Krishtit. Ky për ne ia lau Atit e amshuar detyren e Adamit, le me gjakun e vet të shenjtë, e shleu dënimi e mëkatit të parë. Kto janë të kremtet e Pashkëve, në të cilat flijohet qengji i vërtet, me gjakun e të cilit shugurohen dyert e besimtarëve. Kjo është nata, në të cilën ti bëre të etërit tanë bijtë e Izraelit, të liruan nga roberia e Egjiptit. Te kaloni pa u lagur në detin e kuq. Kjo është nata e cila me dritën e shtyllës së zjarrit e pastroi errësirën e mëkateve. Kjo është nata që sot në mbarë botën i kthen në hir ata që besojnë në Krishtin dhe i bashkon në shenjtëri duke i liruar nga veset nga mjegulla e mëkateve. Kjo është nata në të cilën Krishti duke këputur prangat e vdekjes, doli ngalnjyes nga varri. Pa vlerë do të mbetej lindja jonë, po të mos na kishte shëlbuar. O mirësi e mrekullueshme, që u dëftove ndaj nesh, o dashuri e paçmueshme bamirësie, për ta shëlbuar shërbëtorin e flijove Birin. O mëkat njëmend i domosdoshëm i Adamit, që u shlye me vdekjen e Krishtit. O i lumi faji, që meritove të kishe një shëlbues të tillë dhe kaq të madh. O natë me vërtetë e lumtur, që vetëm ajo meritoi ta dinte kokën dhe orën, në të cilën Krishti u ngjall prej vdekjes. Kjo asht nata për të cilën qe shkruar, Nata do të ndrijë si dita, dhe nata do të jetë dritë në gëzimet e mia. Prandaj shërimi i kësaj nate, i dëbon mprapstisë e i lan fajet, u kthen pafajësinë mëkatarëve dhe gëzimin të pikëlluarve. Largon urrejtjen, i hap rrugën paqes, e përkul mendjemadhësinë. O natë me vërtetë e lumtur, që bashkon qiellin me tokën, dhe njeriun e pajton me Hyjin. Prandaj o At i Shenjtë në këtë natë plot hir, pranoje flinë emrasore të kësaj lavdie, që në këtë kushtim kremtor të qiriut Fryti i punës së bletëve, po ta paraqet Kisha e Shenjtë nëpër duart e mbarështuesve. Tani e kuptojnë lamnin e këtij qiriu, shtyllë zjarri, që është dritë në nder të Hyjit. Ky edhe pse asht i ndarë me shumë flaksa, mbetet i pavrentur, sepse ushqeke me dylli që s'krihet, që bleta nanë prodhoi për të qirit e malërueshëm. Po të lutem prandaj o Zot, që ky qiri i kushtuar në nder të emrit tënd, Të qëndrojë i palëgështuar për ta mposhtur errësirën e kësaj nate, dhe i erëkëndshëm i pëlqyer prej Teje, të përzihet me dritëdhënësi qiellor. Dritën e tij ta gjejë të ndezur hyli i mëngjesit, Ai hyl që nuk perëndon, Krishti Biri Hyjit. I cili ngjallur prej se vdekurish, Esht rrit mbarë njerëzimin, Le jeton e mbreteron në shekujt e shekujve. Amen. Amen. Ty lavdia. Amen. E tani fikeni qirat e uluni për dëgjimi i fjalës së Zotit, fillon liturgjia e fjalës.